Përshëndetje të gjithave. Mirë se erdhët kryetar i Partisë Socialiste dhe kryeministër, mirë se erdhët sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste. Është një sallë e bukur shumë, pjesë e realitetit të përfaqësimit të gruas dhe vajzave të Partisë Socialiste, që ka vendosur një standard në shoqërinë shqiptare, një standard i pakonkurrueshëm nga asnjë forcë tjetër politike. Janë mbi 50% e grave dhe vajzave sot pjesë e kabinetit qeveritar, 50% pjesë e këshillave bashkiak, mbi 30% pjesë e asamblesë kombëtare të Partisë Socialiste, po ashtu edhe kryesisë Partisë Socialiste, një forcë e madhe përfaqësimit të gruas dhe të vajzave në shoqërinë shqiptare. I nderuar kryeministër, sot Shqipëria ka 559 vajza dhe gra, përfaqësuese të Partisë Socialiste, të zgjedhura këshilltare në 61 bashkitë e vendit. Sigurisht, ato kanë merituar besimin e komunitetit, por për ne nuk mjafton vetëm të ndihemi krenare se sa vajza dhe gra kanë votuar Partinë Socialiste. Ne duam të jemi një shembull i punës, i përkushtimit, për të punuar në komunitetet tona, për gratë dhe burrat, por një herësh, për të parë nga çdo burrë dhe çdo grua që vlerëson Partinë Socialiste si një model suksesi. Kemi shumë për të bërë, nderuara kolege. E thash që asesi puna jonë në këshillat bashkiak nuk mund të mjaftoj, thjesht dhe vetëm me vendimarjen që ndodh në këshillat bashkiak. Na takon ne para së më shumë se të gjithë të tjerëve për të punuar edhe më shumë për gratë dhe vajzat, për ta bërë komunitetin shumë më të mirë, pikërisht për gratë dhe vajzat, se sa më shumë të jetë ky komunitet më i mirë për to, aq më i mirë është dhe për gjithë përfaqësuesit e tyre. Ndaj bashkë me sekretarin e përgjithshëm, ne sot lançojmë rjetin edhe një rjetin e grave dhe vajzave këshilltare të Partisë Socialiste në gjithë Shqipërinë, një rjet që do të punojë në mënyrë sistematike, duke adresuar shumë probleme të grave dhe vajzave në komunitet, me ambicien, por dhe me ftesën e sinqertë që shumë të tjera gra dhe vajza në bashkohen ne si pjesë e Partisë Socialiste. Kemi shumë për të bërë në përfaqësimin e grave dhe vajzave në atë që është qeliza, frymarrja e jetës Partisë Socialiste, që janë organizatat socialiste. Në këtë drejtim, për të bërë ato pjesë të vendimarrjes politike, ne kemi shumë për të bërë, ndërkohë që lançimi i këtij rjetit përkon edhe me vendimarrjen e kryesisë Partisë Socialiste për të mësuar që në organizatat socialiste ne të kemi barazi në bashkëdrejtim, duke qenë një zonjë dhe një zotëri drejtues të organizatës socialiste. Edhe një ide, edhe një problem i zgjidhur, edhe një model i promovuar në komunitet, edhe një dorë e shtrënguar, edhe një buzëqeshje më shumë, edhe një grua e shpëtuar nga dhuna, edhe një bashkëluftëtare në organizatat tonë Partisë Socialiste. Unë do doja të falenderoja këtu zonjat deputetet të Partisë Socialiste, jo vetëm për përkrahjen që i kanë dhënë projektin, por për gatishmërinë që ato kanë treguar për të vënë në krye të çdo qelize, të çdo nukli të grave dhe vajzave këshilltare në çdo bashki të vendit. Do të kemi pjesën e rjetit në 61 bashki, në 12 qarqe dhe 9 nga ju, 3 për secilin rajon, për Shqipërinë e Veriut, për Shqipërinë e Mesme dhe ato të Jugut, do të përbëjnë bordin e drejtimit të këtij rjeti, që do të marrë detyra dhe do të raportojë në sekretariatin e burimeve njerëzore. Dhe ky i fundit, sekretariati i burimeve njerëzore, ka detyrën dhe përgjegjësinë për trajnuar, për t'u mbështetur dhe për të mësuar që ne t'ja dalim mban ambicies son për të bashkuar edhe më shumë gra dhe vajza në rrugën tonë të ndryshimit të Shqipërisë. Unë do doja t'ju falenderoja sot të gjithave që jeni këtu dhe t'ju shpreha besimin e plotë që rezultati i parë do të jetë takimi ynë i parë i radhës,
kur edhe 559 gra dhe vajzat të tjera në minimum do t'jen antaret më të reja të Partisë Socialiste dhe kjo do ndodh para Kongresit janarit të Partisë Socialiste. Puna e rjetit, ambicia jon, energjia jon, motivimi ynë do të shkojë në çdo komunitet, por kemi zgjedhur të fillojmë tek ato komunitete ku gratë dhe vajzat janë të nënpërfaqësuara në organizatat tona socialiste. Aty do të jetë fokusi ynë i parë në mënyrë që zëri i tyre të jetë pjesë e vendimarrjes në organizata socialiste. Patjetër që do të ngrejmë databazën e gjithë rjetit dhe ambicia jon është që të kemi një portal kombëtar komunikimit grave dhe vajzave për punën që bëjmë për gratë dhe vajzat, për dëgjuar dhe komunikuar, për t'i bërë pjesë të punës sonë zërin dhe idetë e tyre. Ndaj unë ju falenderoj dhe ju shprehim gatishmërinë për qenë krajush pjesë e gjithë iniciativës dhe pjesë e gjithë aktivitetet që ky rjet që starton sot do të realizojë. Dhe më lejoni që t'ju falenderoj edhe për faktin që së bashku me kryetaret e nderuara të bashkive, me kryetaret e këshilleve bashkiake, dhe nuk janë pak, po janë plot 22 ose 36% e këshilltarëve e bashkive në vend, ju keni punuar këto ditë në tetorin roz edhe për ndërgjegjësimin e grave dhe vajzave për të kryer procesin e mamografisë. Falenderoj Ministrinë e Shëndetësisë, po ashtu ministren për punën që ka bërë në këtë tetor dhe juve, gjithashtu duke filluar kujdesin së pari tek vetja, tek afërmit e familjes e të çdo grua dhe vajzë në komunitet. Pa humbur kohë, po ftoj një mikesh, një përfaqësuese të Partisë Socialiste, por një herësh drejton edhe aleancën e deputeteve socialiste në Parlamentin e Shqipërisë, zonjën Elona Xhebreja. Faleminderit Lidita, nderuar kryeministër, nderuar sekretari përgjithshëm, të nderuara shoqe, kolege, mike. Në fakt është një iniciativë shumë motivuese dhe besoj që një iniciativë e cila do na motivojë dhe na përfshi më shumë, ajo e sapo lançuar nga Lindita, ku ne të gjithë gjejmë veten dhe padyshim kemi edhe një detyrim për të bërë më shumë. Partia Socialiste është e vetmja parti e cila ka patur shumë qartë në programin e saj çështjen e barazisë gjinore, dhe jo vetëm që e ka patur të qartë dhe ka shprehur në programin e saj, por ka arritur dhe ta konkretizojë. Pikërisht, qeveria e kryeministit Rama ka arritur që të ketë një përfaqësim të dukshëm gjinor për sa i përket grave në të gjitha nivelet, dhe padyshim kjo është një arritje shumë e madhe, ndërkohë që të shumë vende kanë probleme për sa i përket sfidave me barazinë gjinore. Unë jam e nderuar që flas në emër në grave deputete të Partisë Socialiste dhe pa dyshim që ky rjet do të na bëjë që dhe ne të intensifikojmë punën tonë, dhe sot do doja në fakt që të lançoja edhe unë një thirrje dhe një program bashkëpunimi. Le të punojmë së bashku për ditët e aktivizmit kundër dhunës në familje. Le të bëjmë një fushatë kombëtare, të gjitha ne këtu siç jemi, dhe të shtrokasim derë më derë me çdo grua, me çdo vajzë, me çdo burr, me çdo vëlla, pikërisht për të dhënë zërin ton në gjithë këtë sfidë të madhe në luftën kundër dhunës në familje. Në fakt, më kujtohen fjalët e emblemës të përfaqësimit politik femror, Margaret Thatcher, një grua që kupton më mirë drejtimin e shtëpisë, diti bëj akoma më mirë dhe punët e drejtimit të shtetit. Ju uroj të gjitha suksese dhe le të punojmë së bashku. Faleminderit. Unë doftoja impresionet e para nga ju të dashura këshilltare, kështu që fjala për ju sipas dëshirës. Faleminderit. Përshëndetje zotë kryeministër, përshëndetje të gjithë ministreve, deputeteve, të gjitha antareve të këshillave bashkiak në bashkitë respektive prej nga vinë. Unë jam Eglej Meraj, antare në këshillin bashkiak të Vlorës. Fillimisht do doja ta nisja fjalën time me një falënderim drejtuar kryeministit zotit Edi Rama. Ju falenderoj zotë kryeministër për besimin që i keni dhënë gruas, të gjitha vajzave. Nëse dikur dëshira për të qenë pjesë dhe për të dhënë kontributin e gjithë secilës prej ne në politikat lokale por dhe vendore ishte një ëndër, ishte një aspirat,
sot është një realitet, është një fakt konkret, është një njësi mace e prekshme. Është e prekshme për mes punës që çdo ministre, vajza apo grua, çdo deputet, çdo deputete, apo çdo kryetare këshillave bashkiak, akoma më shumë çdo kryetare e bashkive respektive të vendit ton, dhe akoma më shumë ne këshilltarët, kemi mundësi që të lobojmë, të kërkojmë. Në vetvete, çdo vajzë apo çdo grua nuk është gjithë tjetër vetë se është bërthame e shoqërisë shqiptare. Vajzat dhe gratë janë ato që janë në komunikim të drejtë për drejshëm me gjitha problemet, duke nisur nga familia, nga shoqëria. Ne jemi ato që përfaqësojmë jo një zë, sepse sot lançojmë nismën edhe një. Në fakt, nisma edhe një do thotë në vetvete është bërë shumë për besimin që i është dhënë çdo vajzë e çdo gruaje, por ju e theksua se ne këtu jemi 559 këshilltare, vajza dhe gra. Në fakt, pas çdo shifre, pas çdo një shifë shihet shumë. Në vetvete është zëri një gruaje, një vajze, një motre, një nëne, që ndoshta nuk e ka mundësinë të përfaqësohet, ndoshta nuk i ka jo kapacitetet, sepse të qenit pjesë e kësaj salle nuk do të thotë se çdo vajzë apo çdo grua është më e mira. Pas atyre realiteteve të dhimbshme, pas faktit se jo çdo vajzë apo grua e ka mundësinë, e ka kapacitetin, e ka atributin për ta ngritur zërin. Pikërisht unë këtu do t'ja të ndalesha. Suksesi i kësaj nisme qëndron në faktin edhe një. Unë, duke e filluar që nga të vetja, jam antare e Këshillit Bashkiak të Vlorës, por pas meje nuk vinë të gjitha ato këshilltarët e tjera, apo unë nuk jam vazhdimësia atyre këshilltarëve, vajza dhe gra, që ju është dhënë mundësia për të kërkuar. Por unë jam zëri i shumë zërave të tjerë, që duan të flasin, por nuk e kanë mundësinë, jo se nuk dinë, por sepse arsyet ekonomike, arsyet sociale, të gjitha ato problemet, apo dhe vetë historiku i shtetit shqiptar, sot është një fakt i prekshëm, dikur ishte luks, që një grua të ishte, apo një vajzë, të ishte ministre, të ishte deputete, të ishte antare këshilli bashkiak, dhe akoma më shumë të drejtonte një bashki, dhe akoma më shumë të ishim kaq shumë vajza dhe kaq shumë gra, të cilat kryesojmë në bashkitë e qyteteve tona. Pikërisht, edhe një është bërë shumë, po bëhet shumë, do të bëhet akoma më shumë. Edhe një zë nuk është gjë tjetër vetë se shumësi e zërave që nuk mund të flasim. Për me zërit tonë do të flasim ne për ato mendime, për ato shqetësime, për ato probleme që nuk e kanë mundësin. Unë do të flasë për me zëri tim për ato, dhe jam e bindur që gjitha koleget e Këshillit Bashkiak të Vlorës, por e sigurt akoma më shumë edhe gjitha këshillave bashkiak, do të flasin emërt e atyre vajzave dhe grave. Nuk është sukses kjo nismë, nuk është sukses si që një pjesë e këshillave bashkiak. Sukses është të duam të flasim, ta kuptojmë se ka ardhur koha që jo vetëm të kemi një funksion të caktuar, jo vetëm ta etiketojmë veten që unë ja dola, realizova ëndrrën time, e kisha një ëndër, aspiroja për të hyrë rrugës politike. Suksesi është që për me zërit tim të dëgjohet zëri të gjitha atyre vajzave dhe grave që nuk munden. Faleminderit. Po, faleminderit, edhe suksesi jo në fakt është jo të thjesht bëhemi zëri, por të dëgjojmë zërin e tyre dhe ta sjellim zërin e tyre në organizatat e Partisë Socialiste, në forumet tona, në mënyrë që ashtu si ne edhe plot të tjera gra dhe vajza që e meritojnë të jenë pjesë e vendimarrjes, të jenë pjesë e vendimarrjes dhe ndryshimit. Faleminderit. Po. Përshëndetje. Përshëndetje, i nderuar kryeministri i Shqipërisë, përshëndetje zoti sekretari i përgjithshëm, përshëndetje Mikesha. Unë jam nga Kruja, quhem Besa dhe aktualisht drejtoj Këshillin Bashkiak të Krujës. Dua të tregoj një të vërtet shumë të thjeshtë. Kur u afrova në Partinë Socialiste, gratë aty numëroheshin me gishtat e njërës dorë. Sepse Kruja është qytet shumë i bukur, por politika aty për shumë kohë shihej si atributi i meshkujve dhe i burrave. Sot, Këshilli Bashkiak i Krujës drejtohet nga një femër, femrat janë shumë, zëri aty i tyre dëgjohet shumë, dhe e gjithë kjo ka ndodhur falë vështetjes që ne i kemi dhënë njëra tjetrës. Edhe diçka të fundit desha të them, edhe unë u afrova në Partinë Socialiste nga një femër. Ashtu në mënyrë të thjeshtë dhe modeste, prandaj tani duhet të kthej reston, unë e para,
dhe të gjitha mikeshat e mia që janë pjesë e strukturës. Faleminderit. Përshëndetje gjithëve. Unë jam Ana Muça, jam antare dhe nënkryetare e Këshillit të Bashkiak të Rrethit të Elbasanit. Dua t'ju falenderoj gjithave që gjendemi këtu sot për t'i dhënë zë edhe njëherë projektit Edhe Një, projekt i cili vjen mbështetje të grave dhe të vajzave. Personalisht, besoj askush më shumë sa ne e di kontributin edhe nismën e kryeministrit për një rritje të përfaqësimit të grave, jo vetëm në nivele vendimase, por edhe në nivele të larta ekzekutive. Respektimi i ligjit të buxhetimit gjinor, i respektimit të kuotave me 30%, besoj që është minimumi që ne mund të bëjmë. Besoj që mund të bëjmë shumë se sa kaq, sepse kontributi direkt që ne gratë këshilltare mund të bëjmë është të marrim pjesë dhe të japim kontribut në parashikimin e buxhetimit gjinor. Dhe vetëm kështu ne mund të sigurojmë instrumenta konkret dhe real për respektimin e këtij procesi. Kështu që ju falenderoj shumë për këtë pjesë dhe unë jam shumë partizane asaj shprehjes që e rëndësishme nuk është vetëm të duash, por të bësh. Dhe kush më mirë se një grua mund të bëj. Shumë faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Unë quhem Klodiana Beshku, jam antare e Këshillit Bashkiak të Tiranës. Kam mbaruar shkenca politike e marrëdhënie ndërkombëtare në Siena në Itali dhe jam, le të themi, edhe një tjetër grua që i shtohet rishtazi Partisë Socialiste. Preferoj që i them këto për të dhënë idenë se kështu si unë mund të ketë shumë gratë të tjera këtu mes nesh, dhe për një moment do të doja që ta mënjanoja pak përshëndetjen protokollare të rastit për të konsideruar të gjithë pranishmit tu të barabartë. Ashtu si që jemi të barabartë ku ka probleme, kur ka tërmete, kur ndodhet ambienti, ku ka dhunë në familje e tjerë. Pra jemi të gjithë në të njëjtën varg, apo jo? Jemi në të njëjtën varg të Partisë Socialiste, jemi në të njëjtën varg për sa i përket Shqipërisë. Kështu që nëse sot kryetarët të nderuar ne i kemi më shumë në veshjen e kryetarëve të Partisë Socialiste, mendoj se është momenti që më shumë të flasim për mendime dhe për vizione. Kështu që me këtë ngacmim kaq interesant të sloganit Edhe Një, nuk mundem të mos ndaj me ju një refleksion të momentit që më vjen sa herë dëgjoj këtë termin Edhe Një. Vërtet është e vërtet që ne çdo ditë po përballemi, sidomos në Tiranë, me edhe një rrugë tjetër, edhe një shkollë tjetër, edhe një park, edhe një lulishte, gjëra që në fakt i kishim harruar që ishin atribute të shtetit. Dhe kjo është një nga gjërat më të mira që ka ndodhur Shqipërisë. Programi i rilindjes kombëtare është patjetër një diçka e domosdoshme, por kur mendoj që qytetari duhet ta jetësoj vetveten në të gjitha këto ndërtesa, objekte të ngritura, atëherë mendoj që dimensioni qytetarit nuk mbaron këtu. Më vjen ndër mend, siç e tham, fakti kur Partia Socialiste, Këshillave Bashkiak, qeverisë shqiptare shtohet edhe një grua, por nuk mund të mos mendoj për ato gra që jetojnë në periferi dhe patjetër që nuk kanë të njëjtat dëshira dhe nevoja si ne. Pra, kemi të bëjmë me dy nivele, barazin formale dhe barazin reale. Pa tjetër që barazia gjinore është shumë e rëndësishme, por nëse barazia gjinore nuk shëqërohet me fuqizimin e gruas në gjenes të saj, në rolin e saj të përdiqëm, atëherë ajo mbetet vetëm formale. Kështu që pa tjetër që ka pasur nisma të jashtëzakonshme në këtë drejtim, kemi të bëjmë me asistencë sociale në vitet e fundit, kemi të bëjmë me check-up falas, me mamografi falas, me qëndra kombëtare kundër dhunës ndaj në familje, kundër dhunës seksuale, e të tjera nisma pa fund si këto. Por ideja është, a mjaftojnë? Kam përshtypjen se jo. Ne sa po kemi ngritur themelet e shtetit social, të shtetit të vërtet social, dhe kemi për detyrë të ngrem të gjithë ngrehinën, jo vetëm ngrem gjithë ngrehinën, po ajo të jetë e qëndrushme në vite, ajo të na shoqëroj gjithmonë. Një shembull tjetër që më vjen nga qeverisja socialiste e këtyre viteve të fundit është patjetër edhe një zgjidhje që është dhënë nëpërmjet portalit të bashkëqeverisjes
problemeve qytetare, probleme me pronën, probleme me burokracinë, probleme me neglizhencën. Dhe si pjesë e një prej këtyre institucioneve kam parë se si oficerët e bashkëqeverisjes kanë qenë aty çdo ditë për të shkuar problemi deri në fund dhe pyetja ime është sikur gjithë punonim në këtë mënyrë siç kanë punuar oficerët e bashkëqeverisjes, patjetër që administrata jonë publike do të ishte shumë më lart se ç'është sot. Marr shkas edhe nga fjala e zonjës Gjebreja, e cila më ngacmoi për dhënë diçka nga vetja, diçka nga privatja jonë, nga shtëpitë. Dhe mendoj se sikur gjitha gratë në institucionet që përfaqësojnë të japin diçka nga shtëpitet, nga mënyra e qeverisjes së shtëpive të tyre, pra për të bërë të gjitha veprimet dhe politikat në mënyrë të njëmend, po ashtu me aq dashuri dhe me aq përkushtim, saç kjo ndodh në shtëpitë tona, besoj se kjo do të ishte një vlerë shtuar e aktivizmit ton, një vlerë shtuar e angazhimit ton në Partinë Socialiste. Dua ta mbyll patjetër që nuk mund ta mbyll pa përmendur këtu Tiranën. Tirana sot është si një grua, mua të paktën, më jep idenë një gruaje. Ajo kujdeset, është solidare, kujdeset për tjetrin. Është një grua në zhvillim e sipër, një grua në arsimim e sipër dhe sa më shumë ajo rritet, aq më shumë ka nevojë për ta realizuar vetveten. Kështu që po e mbyll këtë reflektimin tim duke bërë një thirrje. Le t'i kthejmë të gjitha qytetet dhe të gjitha komunat e Shqipërisë si Tirana, në një grua. Faleminderit. Unë ju falenderoj për gjithë refleksionet e para, pa dyshim janë të vyra, pa isa edhe shtimi i refleksione me se cilin për nesh në këtë salë të tjera që nuk janë këtu, do të kthehen në një rezultat që do të jetë më shumë zgjidhje, më shumë shërbime, më shumë cilësi jetë më të mirë për gratë dhe vajzat e pa dyshim, kjo duke bërë të mundur edhe më shumë gra dhe vajza në Partinë Socialiste, edhe më shumë gra dhe vajza në organizatat socialiste, aty ku meren fillimet, vendimet e para për gjithë vendimarin tjetër pasuese në gjithë hierarkin e Partinë Socialiste. Ju falenderoj dhe do doja që t'i jepja fjallën kryeministrit dhe kryetarit Partinë Socialiste, Edi Ramës. Besoj se cila prej nesh këtu ka ndjerë vëmëndjen e posaçme të ti në rrugtimin ton politik, pasa edhe ne këtu bashkë, por edhe të tjera që si janë këtu, kemi gjithë pasionin, energjin dhe prioritetin që këtë që Partia Socialiste ka dhënë tek ne, kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste, ka besuar ta ne, ta kthejmë mbrapsh, duke u bërë një shëmbull për të tjera gra dhe vajza të punës dhe të përkushtimit. Faleminderit. Shumë faleminderit për këtë mundësi. Kur Lindita mori detyrën e sekretares Partisë Socialiste për burimet njerëzore, ishte jo shumë kohë parë dhe ideja e saj e parë ishte që paralelisht me gjithë procesin tradicional punës ati sekretariati, të hapte një faqe të re në qasjen ndaj grave dhe vajzave dhe njëkohësisht t'i drejtoj grave dhe vajzave për të krijuar një rrjet të qëndrushëm në funksion të pasurimit të burimeve njerëzore të Partisë Socialiste. Më pas, ju e dini, erdhi nisma e antareve të kryesisë Partisë Socialiste për të propozuar që kryesia të vendosë të hedhë një hap të konsiderueshëm përpara, besoj unë, një hap ambicioz, por njëkohësisht edhe të guximshëm, sepse është e bukur të thuhet, por nuk është e lehtë të bëhet, që ne në të gjitha organizatat socialiste të kalojmë nga kryesimi në bashkëkryesim. Nga kryesimi tradicional, ku shumica dërmuese janë burra ose djem, në bashkëkryesim mes
një gruaj apo djali dhe një një buri apo vajza. Pra është një hap shumë kurajoz, por që nuk duhet lënë në asnjë mënyrë me kaq. Dhe mbi të gjitha duhet materializuar si një përpjekje e përbashkët e të gjithëve, por rreth parë e të gjithave ju që jeni këtu, e deputeteve, e kryetareve të bashkive, e këshilltareve, e ministreve, e zëvendësministreve, pra gjithë leadershipi i Partisë Socialiste në qendër apo në territor, kundër fiktivitetit. Për të mos lejuar që materializimi i kësaj nisme të jetë fiktiv dhe për të mos lejuar që përmes fiktivitetit gratë dhe vajzat të përdoren si dekor për të kaluar radhën, duke thënë që po edhe ne këtu e kemi kryer këtë proces dhe kemi një grua apo një vajzë që bashkëkryeson organizatën. Dje kemi diskutuar këtë gjë në kryesi dhe ka qenë një diskutim interesant, jo sepse kishte ndonjë që nuk e pëlqen, përkundrazi, të gjithëve ju pëlqen kjo nisë, por kuptohet që djalli si gjithmonë fshihet në detaje dhe mbi të gjitha me të drejtë një pjesë e antarëve të kryesisë shprehen shqetësimin se mos edhe kjo përsëri nuk na çon më tutje se sa një respektim formal i një rregulli që përcaktojmë së bashku. Ne e dim shumë mirë që në organizimin ton si Parti Socialiste e kemi pasur e kemi ende një sfid të hapur dhe të pafituar. Të pafituar sfidën ndaj formalizmit dhe ndaj fiktivitetit. Ashtu si kundër, ne e dim shumë mirë që në varësi të mënyrës se si organizohet dhe si funksionon bërthama e familjes tonë politike që është organizata në një qendër votimi, lexohet pastaj në fund edhe rezultati. Aty ku ka më shumë organizim, ka një rezultat më të mirë. Aty ku ka më pak organizim, ka një rezultat më të dobët. Qoftë edhe kur bëhet fjalë për dy qendra votimi që janë njëra në fillim të rrugës, tjetra në fund rrugës, pra ku familjet, qytetarët, votuesit kanë të njëjtat kushte. Jetojnë në të njëjtin qytet, jetojnë në të njëjtën rrugë, kanë të njëjtën cilësi shërbimesh e kështu me radhë. Por për më tepër, gjëja më e rëndësishme për të thënë dhe gjëja më shqetësuese, mendoj unë, për një familje politike si e jona, për një familje progresiste, për një familje politike që ka bërë hapa të jashtëzakonshëm dhe të pa mendushëm vetëm disa vite më parë në funksion të promovimit të barazisë gjinore, është diferenca dramatike mes përfshirjes grave dhe të vajzave në territoret urbane dhe në territoret periferike. Nuk flas për territore rurale mirëfilli, sepse në territore rurale përsëri skena është e larmishme, nuk është e njëtrajtshme. Por në territoret periferike. Në periferitë e Tiranës, për shembull, që është kryeqyteti i Shqipërisë, që është bërthama e metropolit të shqiptarëve, situata është alarmante. Alarmante. Sepse jo vetëm që ne kemi struktura ku s'ka si grua, por kemi burra
që thonë, nuk ka gra këtu ku jemi ne. Se ku shkojnë këta ndarke? Se me kë i bëjnë fëmijët këta? Dhe se kush kujdeset për ta, kjo mbetet një pikpytje shumë e madhe, po të shikosh vendosmërinë me cilën thonë nuk ka gragë. Dhe për te i kësaj, qka është ende më rëndësishme si pas meje dhe besoj në kushtet e sotme të shoqërisë tonë, është që ne nuk na duhet thjesht përfshira më madhe grave për të pasur barazi gjinore. Ne na duhet përfshira më madhe grave për të pasur më shumë njerëz që janë serioz edhe të aftë dhe në fund ditës eficient. Mund të ketë shumë njerëz që dyshojnë në këtë, mund të ketë njerëz që mund t'a quajnë këtë komplet të pavërtet. Unë, nga eksperienca ime, mund t'ju them me plot gojën që gjithmonë, natyrisht, të dyja botët kanë përjashtimet e tyre, por gratë janë më të besueshme kur marrin përsipër një punë për ta çuar deri në fund. Këtu, këtë vend, gjithmonë, në çdo pozicion. Dhe ne kemi arritur, e thash aty ku nuk imagjinoj disa vite më parë, pavarësisht se kur e sheh sot mund duket si një gjë normale. Kemi arritur të kemi një qeveri sot që në klasifikimin e Kombeve të Bashkuara është në 5 të parat në botë për barazinë gjinore. Kemi madje përqindje më të lartë grave se të burrave dhe nga ana tjetër jemi në një shoqëri shumë të mirë me vende që në të gjitha aspektet e tjera janë shumë më përpara nesh. Në të gjitha klasifikimet botërore, klasifikimi më i mirë për Shqipërinë, më i miri, ku në mos gabohem ne renditemi në vendin e 34 në botë, përsëri lidhet me përparimet e bëra në fushën e parafrimit të dy gjinive në funksion të drejtat e përfaqësimit të tyre. Kemi 50% të këshillëve bashkiak që janë gra dhe vajza. Kemi mbi 60% të drejtuesve në të gjithë hierarkinë e administratës publike që janë gra dhe vajza. Dhe që për definicion do të thotë se minimalisht 60% e administratës tonë publike në drejtim ka një nivel korrupsioni shumë të ulët. Sepse gratë dhe vajzat janë shumë më pak të korruptueshme sa burrat dhe djemtë, kjo dihet. Është fakt. Ama thënë gjitha këto, nuk diskutohet që kur shkon më poshtë dhe kur sheh problematikën e përfaqësimit, problematikën e mbrojtjes së drejtave dhe dinjitetit të vajzave të grave në nivelin e jetës komunitare, atëherë gjërat fillojnë bëhen shumë më të errëta. Nuk janë aq të ndritshme sa që janë në pjesën e sipërme. Dhe këtu është e domosdoshme që ne të përshkallëzojmë përpjekjen tonë për ta quar më poshtë dhe deri në bazë këtë që tani më shkëlqen në pjesën e sipërme. Si mundësi përfaqësimi, si barazi përfaqësimi dhe si njëkohësisht potencial i madh në funksion të
punëve të shoqërisë. Se nuk është thjesht çështja që kemi një qeveri në një ekuilibër gjinor maksimal, por një pjesë e rëndësishme e detyrave janë mbi supet e grave. Një barë e madhe e punës përgjithshme të qeverisë mbahet sot nga ministrat që janë gra. Dhe kur vim në nivelin e pushtetit vendor, ne kemi përcaktuar një rregull që nëse ka një nën kryetar bashkie, duhet të jetë grua. Në rastin kur kryetari i bashkisë është burr. Nëse ka dy, i dyti mund të jetë burr. Unë nuk ja u sugjeroj atyre, unë i themi dhe i dyti duhet të jetë grua, por unë e di që ata dëgjojnë vetëm nga njëri vesh. Në këtë aspekt, kështu që jam i kënaqur edhe me plotësimin e kushtit që në kryetari i parë duhet të jetë grua. Mi po nuk është kaq e thjeshtë. Sot që flasim, nuk janë të gjithë në zbatim të këti regullit vëmë për të gjithë njësoj. Dhe para se të vija këtu, i kam quar një mesaj kryetarët bashkive dhe i kam thënë që disa për jush akoma nuk e kanë zbatuar këtë regull dhe du të zbatojnë me shpejtësi. Me shpejtësi. Kush e bën, ja shikon hajrin më mbrapa. Por, te e kur ta bëj, duhet pak durim dhe pak sforc. Si do qoft, ajo për cilën është shumë e rëndësishme të flasim këtu, është çfarë duhet bëjnë për te për faqësimit në Këshillin Bashkiak, në seancat e komisioneve apo të mbledhjeve të Këshillit, gratë dhe vajzat shqiptare. Çfarë duhet bëjmë për të gjithë punës voluminoze, me thënë drejtën, që bëjnë gratë deputete, qoftë në parlament, qoftë në territor, dhe çfarë duhet bëjmë gjithë bashku? Duhet bëjmë realitet atë që kemi dakordsuar dje në kryesinë e Partisë Socialiste me propozim të antareve të Partisë Socialiste. Duhet që të realizojmë bashkëkryesimin në të gjitha organizatat socialiste me zgrave dhe burra. Dhe për këtë duhet një punë veçantë. Nuk ka për të ndodhur nëse gratë që janë në drejtim, gratë që janë në këto shtresat të leadershipit, që nga deputetet, tek ministret, tek kryetarët e bashkive, tek këshilltarët, nuk marrin përsipër ta udhëheqin këtë proces. Ta udhëheqin këtë proces duke shkuar dhe duke prekur çdo plag të territorit, sepse është i mbushur me plagë territori në aspektin e diskriminimit dhe të refuzimit apo indiferencës ndaj faktorit grua. Partia Socialiste është partia më e votuar nga gratë dhe nga vajza. Nëse dhe këtë e tregojnë të gjitha anketimet që ne kemi bërë prej disa vitesh, e konfirmojnë proceset zgjedhore, nëse në Shqipëri të votonin vetëm gratë dhe vajzat, Partia Socialiste do merrte 85 deputet. Vetëm. Po të votonin vetëm burrat, do ishim rrot më rrot ose pak nën rrot. Që të bësh? Ama, ajo që duhet kuptuar, po punë rrotash me fjalë. Ajo që duhet kuptuar është që
Ne, si do qoftë, kemi një potencial shumë të madh. Shumë të madh. Ende të pa çliruar. Jo thjesht në funksionin elektoral. Edhe pse funksioni elektoral është i patjetërsueshëm, sepse duhet fitosh zgjedhjet që të bësh gjërat që merr përsipër të bësh. Një potencial shumë të madh për t'i dhënë më shumë frymë, më shumë ajër të pastër, më shumë seriozitet, më shumë eficiencë të gjithë organizimeve tona në komunitet. Janë një pafundësi grash dhe vajzash që janë të gatshme. Por kush do t'ja u japi shtysën dhe inspirimin që të përfshihen në organizimin e familjes tonë politike? Burrat, ata që thonë s'ka gra këtu më rjau, jo vetëm që nuk ja u japin dot shtysën dhe inspirimin, por ata në distancë, thjesht duke i parë si hije në fund rrugës, ju krijojnë ndjesinë që sa më largë këtyre. Dhe kanë shumë drejtë. Kanë shumë drejtë. Prandaj, mendoj që kjo edhe njëja fillon nga edhe një grua edhe një vajzë. Jam shumë dakord me edhe një ide, edhe një vizion, edhe një program, edhe një alternativë, edhe një diskutim, edhe një zgjidhje. Të gjitha okay. Por të mos mbeten brenda një rrethi të mbyllur, por rrethi të hapur. Të i hapur për shumë më tepër, edhe një dhe një dhe një dhe një. Dhe me këtë qasje, unë jam i bindur që brenda një kohë relativisht shkurtër, mund të bëti diferencë shumë e madhe. Unë nuk e dija që kryetarja e këshillit bashkiak të kryes ishte një grua. Nuk e dija. Po a mund të mendohej kjo disa vite më parë? A mund të mendohej kjo? Kush e njeh zonën, unë e njoh në disa plane, se kam edhe atë lidhjen dhëndurore me krujet, kështu që jam i çliruar nga meraku se mos do mendojnë keq për mua, dhe realisht, para se sa Ilantina të shkonte në kruj, unë kam marrë pjesë në shumë takime Partisë Socialiste, dhe e vetë mja grua, po jo lartë, afër Skënderbeut, poshtë, në fushën e krujës ishte zonja që shëtje në fund, Vitoria, që i rezistonte heroikisht të gjitha prurjeve të afshit pushtus të burave. Dhe që ishte në fakt Skënderbeu i vërtet i kohës në raport me gjitha do hordhi burash që kishin uzurpuar komplet hapsirën politike. Por hapsira politike e një partije ose reflekton hapsirën rrethërotull, ose e influencon hapsirën rrethërotull. Ajo që Partia Socialiste do të bëjë është ta influencoj. Dhe fakti që sot në kruj, kryetari i madh. Dhe është një mundësi për t'ju thënë vajzave dhe grave të krujës, jo me teori, po me fakte, me provë, me shëmbull që ja ku jam unë këtu, unë e hodha këtë hapë dhe ja dola. Në qofë se ti bëhesh dhe një më shumë, ne mund të shkojmë më tutje. Në mënyrë që të krijohet një masë kritike, e cila të ketë peshë
kur ngre pastaj edhe problemet e tjera, të ketë pesh kur flet për vizion, të ketë pesh kur flet për ide, të ketë pesh kur flet për alternativë, sepse përfaqëson jo një grup të vogël brenda një grupi të madh burrash, por përfaqëson realisht gjysmën, kudo. Kjo është sfida. Dhe unë besoj që duke njohur këmbgulën e madhe të lindjes dhe duke e çmuar shumë këtë qasje për t'i ftuar të gjitha gratë që janë sot fal kësaj politike në një pozicion, më thonë zat privilegjuar, se privilegj në këtë rast është thjesht mundësia që ke për të bërë më shumë, të mund të zgjerohet ky rreth. Mund të zgjerohet ky rreth dhe të mund të japi një impakt tjetër në gjithë jetën e partisë dhe shoqërisë si rezultat i kësaj. Nuk dua të zgjatem më shumë në këtë pjesë sepse di që ka një pjesë tjetër jo publike për të folur për aspektet organizative, po dua t'ju falenderoj sinqerisht të gjithave që morët mundimin për të ardhur deri këtu. E di që disa nuk kanë arritur të vinë dot, por 550 gra, nëse janë të organizuara, zbrapsin 55.000 burra. Nëse janë të organizuara. Nëse janë të ndarë, se cila në shpit vetë, zbrapsin vetëm burën e vetë pastaj. Sa të nuk diskutohet. Por, problemi është që duke ndojtë se cila në shpinë e vetë, ata zbrapsin në shpi dhe dalin nga litarët kur zbresin poshtë të rruga. Shumë faleminderit edhe çfar unë mund të bëj në luftën e përbashkët për të zbrapsur burrat, jam i gatshëm ta bëj me shumë dëshirë dhe me shumë kënaqësi. Faleminderit kryeministër, edhe besoj që edhe fjala juaj është edhe një impakt edhe qasje për punën tonë. Dhe unë në emër të gjithë zonjave që fal këtij leadershipit Partisë Socialiste sot jemi në këto kushte në karrierën tonë në politikë. Ju angazhohemi se takimi i radhës do të jetë në dhjetor, edhe minimalisht do të kemi edhe 559 anëtarë të reja të Partisë Socialiste. E mbyllim këtu pjesën formale takimit, vijojmë me pjesën tjetër të organizimit, si do të organizohet rjeti dhe si edhe zonja deputete dhe tjera ministre dhe zëvëndës ministre do t'jenë krajush për organizimin në zonat përkatëse të gjithë ti procesit.